lufta bëhet në institucione, brenda institucione me mjete institucionale. Çdo gjë që ti pretendon të bësh si opozitë, do ta bësh. Kur institucionet nuk funksionojnë. Zonja Dhori, ju jeni institucion që nuk funksionon. Ju si opozitë nuk funksiononi më. Filloni nga vetja, pastaj merrni me tjerët. Nuk funksionon ju. Nuk prodhoni asgjë në interes qytetarëve shqiptar. Nëse ju dilni, atëherë zonja Dhori, ju them, jo me detyra opozitës, zonja Dhori, se do të thënë jeni politik dhe duhet jeni shumë korrekte për çfarë gjëra. Detyra opozitës është të bindë përveç qytetarëve që i shkojnë pas saj, bindë dhe ca të tjerë që të bëhet forcë e madhe dhe të vi dhe të administrojë pushtetin. Kjo është detyra opozitës. Detyra opozitës nuk është të ndezë karrige në parlament për të mbrojtur, për qoftë dhe për të mbrojtur një deputet dënuar me vendim gjykate, sepse kështu në këtë formë që e bën ju zonja Dhori, ajo që ju thoni është që sistemi i drejtësisë Shqipëri duhet rënuar. Dhe nëse rënohet sistemi i drejtësisë Shqipëri, zonja Dhori, duhet rënojmë një nga tre shtyllat mbi të cilat bazohet shteti. Dhe opozita, një opozite e përgjeshme zonja Dhori, pavarësisht zonja Dhori, tash mos merrni me cilësinë atij vendimit gjykatës, se po të hym atë historie, ju si opozitë, gjë e parë që do të bëni pas se kishte dalë vendimi zonja Saliani, do të thoni gjykatës, nuk e pranojmë vendimin që na dha për vulën. Se nuk mundet që një trup gjyqësor të jetë mirë kur ju duhet juve dhe të jetë ndikuar politikisht kur nuk ju duhet juve. Ka qëndrime koherente politika. Vendimet e gjykatës janë vendime gjykate, mund mos t'ju pëlqejnë, mund të jenë vetë ndikuara politikisht. Por, mbetet një vendim gjykate dhe ka rrugë institucionale për të kundërshtuar vendimin e gjykatës. Kjo gjëja që ju po bëni, kush do të jetë, kush është qëllimi? Kush është objektivi? Çfarë do kërkoni ju të arrini? Dhe kur do të arrini, më saktë, se kjo është pyetja që më shqetëson mua, se unë parashikoj që ju këtë luftën me karrige dhe me flake me tymuese do ta vazhdoni deri nga janari zonja Dhori, që të mos lejoni që të diskutohet në parlamentin e Shqipërisë për ato që janë realisht hallet e qytetarëve. Nuk është halli i qytetarëve shqiptarë që dënuan zonjën Saliani.